Ju përshëndes, mirë se vini në lajmet e orës 11 këtu në Hora News. Nga dita e sotme deri të premte në orën 17:30 Shqipëria do të ketë një tjetër fashë orarësh për lëvizjen e qytetarëve. Sipas një urdhri të qeverisë, qytetarët shqiptar do të ndalohen të lëvizin nga pasditja e së premtes deri në orën 5 të mëngjesit të së hënës. Po sipas këtij vendimi, njësitë tregtare urdhërohen që të zbatojnë disa rregulla, siç është dezinfektimi i klientëve deri të shërbimeve vetëm për ata që disponojnë një leje për qarkullim, ndërkohë prej ditës së sotme liridalja do të jetë e vlefshme deri në orën 17:30. Megjithatë, në ndryshimin e fundit të vendimit të qeverisë bëhet e ditur se sërish do të jetë vetëm një pjesëtar i familjes i cili do të ketë të drejtën për të bërë blerje. Sërish ata do të duhet që të aplikojnë përmes e-Albania për të përfituar autorizimin e vlefshëm për 90 minuta gjatë kohës së cilës do të kenë mundësi që të shlyejnë faturat apo edhe të bëjnë blerje të ndryshme të nevojshme në përditshmërinë e tyre. Gjithashtu edhe shërbimet ushqimore, farmacitë dhe bankat do të kenë të drejtën për të qëndruar hapur dhe të ofrojnë shërbime deri në orën 17:30. Sipas urdhrit të Ministrisë së Shëndetësisë, çdo subjekt i cili do të ofrojë shërbim, hyrja do të lejohet me radhë duke ruajtur distancën e sigurisë për jo më pak se 1.5 metra nga njëri tjetri. Çdo dyqan duhet të sigurojë maska dhe doreza për punonjësit gjatë ushtrimit të veprimtarisë dhe solucion dezinfektues për të gjithë personat të cilët hyn në ambientet e tij. Por në fakt, pavarësisht kufizimit të lëvizjes dhe domosdoshmërisë për të pasur një leje në rrugët e Tiranës, janë parë shumë automjete në qarkullim, sikundër janë parë edhe shumë këmbësor në orët e para të mëngjesit të sotëm. Për një pasqyrim më të detajuar dhe saktë kemi komunikim të drejtë për drejtë kolegun Besar Baraktaraj. Besar, përshëndetje, ku ndodhesh? Përshëndetje, Klodi. Jemi zhvendosur në fakt në kryqëzimin 21 dhjetorit për të shikuar situatën për sa i përket qarkullimit të automjeteve, por dhe këmbësorëve. Në fakt bëhet e ditur dhe siç mund ta shikoni edhe nga pamjet, ka një fluks të lartë të automjeteve, por dhe këmbësorëve të cilët e qarkullojnë në rrugët e kryeqytetit. Jo vetëm në vendin ku ne ndodhemi, por dhe në disa prej rrugëve të tjera të kryeqytetit. Kjo është vërtetur që prej orëve të para të mëngjesit. Masat e reja lehtësuese në fakt kanë, siç duket, kanë ndikuar që qytetarët të dyndën, disa prej tyre me lejen e posaçme prej 90 minuta tashmë të zgjatur nga ana e qeverisë, por disa prej tyre dhe pa autorizimin përkatës që merret nga ana e policisë së shtetit. Në fakt, nga policia bëhet e ditur që ka intensifikuar kontrollet për të gjithë personat të cilët i thyen këto rregulla dhe nuk kanë munguar dhe për sa i përket kontrollet e policisë, në fakt një informacioni fundit nga rrallet e bluve bëhet e ditur që janë procedura penalisht 5 shtetas të cilët ushtronin aktivitet tregtar. Konkretisht një shtetas i cili ushtronte aktivitetin e berberit kundër aktit normativ është ndëshkuar dhe është pezulluar leja për ushtrimin e aktivitetit për 6 muaj. Ndërkohë në kryeqytet 2 persona janë proceduar penalisht pasi shisnin maska dhe doreza pa kupon tatimor dhe tregtonin mallra kontraband, ashtu siç cilësohet dhe nga ana e policisë. Po ashtu dhe 2 bizneset e tjera në qytetin e Elbasanit, 2 bar kafe që ndronin të hapur në kundërshtim me aktin normativ dhe për këtë arsye janë dëshkuar nga ana e policisë. Një tjetër tek që vihet në puna e policisë bëhet e ditur dhe tek shtimi i oficerëve të cilët do të patrullojnë në këmbë për të evidentuar të gjithë qytetarët që thyen rregullat e qarkullimit. Në fakt, nga ana e policisë është nxjerrë dhe një udhëzim i fundit që ka të bëjë me pagesat e siguracionit dhe kolaudimit të automjeteve. Sipas udhëzimit që mban firmën e drejtorit të Departamentit të Sigurisë në Policinë e Shtetit, zoti Gjovalin Loka, bëhet e ditur që të gjithë automjetet të cilëve u skadon afati i kolaudimit do të mund të lejohen të qarkullojnë në rrugët e kryeqytetit dhe jo vetëm të gjithë vendit, por duhet të pajisen me siguracionin vjetor pasi është një marrëdhënie kontraktuale mes tyre dhe kompanive private dhe kjo nuk mund të shtyhet deri në një moment tjetër. Në emisionin e mëngjesit shumë qytetar kanë kërkuar sqarim për sa i përket lejeve të drejtimit të cilat skadojnë në një hark prej, po themi, ditën e sotme apo për disa ditë të caktuara. Mund të marrë informacion të saktë edhe pse është thënë nga kryeministri Rama që do të mund të lejohet, por për ta mësuar edhe zyrtarisht këtë. Pra, nëse një person i skadon leja e drejtimit ditën e nesërme, po themi, çfarë do bëhet për rinovimin e patentave dhe a do të lejohet që me këtë leje drejtimit qarkullojnë deri në vendim të dytë sapo edhe situatat përmirësohet?
Në fakt, disa prej shërbimeve të policisë së shtetit, konkretisht ata të cilët janë për sa i përket aplikimit dhe për leje drejtimi, pra për patente, por dhe për kartat e identitetit apo pasaportat, nga ana e ministrisë është bërë ditur që organet përkatëse duhet të shtyjnë rinovimin e tyre dhe do të mund të njihen deri në një njoftim të dytë të paktën, derisa situata e rrezikshme të mund të kalojë dhe të kemi më pas një udhëzim me një anë të urdhrit të dytë, e cila mund të sqarojë dhe situatën. Të paktën për momentin kështu deklarohet nga ana e policisë së shtetit, por ende një gjë e tillë nuk është sqaruar zyrtarisht. Zyrtarisht është sqaruar vetëm fakti i rinovimit të kartave të identitetit dhe pasaportave, të cilët kanë patur një afat 10 vjeçar dhe tashmë kanë skaduar. Pasi qytetarët kanë hasur problematika së fundmi për sa i përket aplikimeve në banka të nivelit dytë, ku prej të punonësit të këtyre bankave u kërkonin me dëmos dokumentet e identifikimit dhe duke qenë se kanë qenë të skaduara, një pjesë e tyre nuk janë marrë për bazë, duke mos ofruar shërbime të cilet ata kërkonin. Sidomos më shumë të ankesat. Mirë besar, faleminderit për detajë që përsove. Faleminderit ju. Dihet tashmë që situata më e vështirë është ajo në tregje, ku edhe probabiliteti për të infektuar me COVID-19 nga një person që ka këtë virus tjetë dhe lartë. Kjo, sidomos edhe në rastet e mosbatimit të masave nga ana e vetë qytetarëve, por edhe subjekteve tregtare, se si është situata në tregun Vasil Shandor, raporton kolegi Angela Celibashi. Përshëndetje, Angela. Përshëndetje. Në fakt ashtu siç e thatë edhe ju, vendi ku mund të rrezikohen pothuajse një numër i konsiderueshëm i qytetarëve janë pikërisht tregjet për të infektuar me COVID-19, por në fakt fatkeqësisht duhet të thënë se në tregjet e Tiranës me aq vëzhgim sa kemi bërë jo vetëm ditën e sotme, po edhe ditët e tjera, ka patur një numër të konsiderueshëm të moshës së tretë, të cilët nuk janë bindur urdhrit për të qëndruar në shtëpi, pasi kjo është edhe mosha e cila rrezikohet më shumë të infektohet nga COVID-19. Arsyeja pse ata dalin për të bërë pazaret, pra edhe thyen në këtë mënyrë rregullin për të qëndruar në shtëpi, është pikërisht fakti se sipas tyre askush nuk mund t'ia kryejë këto shërbime të detyrueshme dhe të domosdoshme të paktën për një 24 orësh, e përpasoj duhet të dalin përsëri edhe ditën tjetër për të bërë përsëri pazaret. Por në fakt ajo që ne kemi vënë re edhe në tregjet e tjera është se të gjithë tregëtarët, të paktën tregëtarët, janë të pajisur me maska dhe me doreza, por në disa prej tyre fatmirësisht ka edhe dezinfektantë, të cilët fillimisht dezinfektojnë apo si të thuash detyrojnë blerësit të dezinfektohen për të bërë më pas edhe pazaret. Në tregjet e kryeqytetit në fakt duhet thënë se po vihet re, të paktën ditën e fundit, edhe një ndërgjegjësim i qytetarëve të cilët presin në radhë për të hyrë për të kryer kështu më pas pazaret e tyre. Në fakt fatmirësisht kjo vihet re jo vetëm në tregje, po edhe më shumë vihet re në markete, ku përveç subjektit privat i cili i detyron klientët e tij të qëndrojnë në radhë dhe të presin të mos bëhen grumbull brenda ambientit të tij, janë edhe vetë qytetarët të cilët presin dhe zbatojnë atë rregull me përpikmëri në mënyrë që si të thuash, të mbrohen për mos përhapur apo të mos e marr COVID-19. Kjo në fakt jo vetëm nga propaganda që është bërë gjatë gjithë kohës për të ruajtur dhe për të siguruar që të mos grumbullohen pasi mund të infektohen me COVID-19, po vjet re në fakt që ditët e fundit është një frikë mes qytetarëve, pasi siç e kanë parë ditë pas dite raportohet nga Ministria e Shëndetësisë se të prekurit me COVID-19 variojnë që nga mosha 3 vjeçare e deri tek ata të moshës së tretë në një moshë të madhe. Pra do të thotë që COVID nuk pyet për moshë apo nuk pyet edhe për radhë, pra ai mund të infektojë të gjithë, ndaj edhe kjo situatë i ka ndërgjegjësuar qytetarët të cilët duhet të presin në radhë jo vetëm në tregje, po edhe në subjekte të tjera. Angela, ç'mund të themi për çmimet e produkteve, kryesisht ata të cilët përdoren më shumë nga konsumatorët në këto ditë? Në këto ditë në fakt çmimi i produkteve, nga ajo që ne kemi patur mundësi të flasim me qytetarët, është pikërisht kjo për të cilën ata ankohen më së shumti. Është çmimi i produkteve ushqimore, i frutave dhe i perimeve, për të cilat ata thonë se kanë një rritje të konsiderueshme dhe të ndjeshme të çmimeve të tyre, çka sipas tyre është e papërballueshme për xhepat e tyre. Ata në fakt madje kërkojnë edhe ndërhyrjen e qeverisë në këtë rast, pasi thonë se në një situatë të tillë kur COVID-19 po godet ekonominë e secilit prej nesh, duhet të edhe një kontroll pikërisht në çmimin e këtyre produkteve që janë të domosdoshme për secilin qytetar. Por nga ana tjetër, në fakt nëse do t'i referohemi edhe fashës së re të orarit të përcaktuar nga qeveria dhe cila ka nisur zbatimin ditën e sotme dhe do të jetë e njëjtë deri në një urdhër të dytë,
qytetarët, pra qytetarët dhe tregëtarët kanë, si të thuash, mendime të ndryshme për këtë. Për tregëtarët kjo mas nuk është e mirë, pasi sipas tyre i detyron të qëndrojnë më shumë në ambiente të hapura dhe më të ekspozuar ndaj COVID-19, duke marrë parasysh që edhe blerësit, pra numri i blerësve është ulur, pra puna mbetet e njëjtë si deri në orën 13, ashtu edhe deri në orën 17:30. Por nga ana tjetër, qytetarët shprehen se kjo mas është më në të mirën e tyre, pasi nuk nguten që të nxitojnë dhe të blejnë produktet e tyre apo të kryejnë shërbimet e tyre në fashën e orarit tepër të shkurtër deri në orën 13. Dhe gjithashtu duhet theksuar se ata vlerësojnë edhe faktin se leja e tyre tashmë aprovohet për 90 minuta dhe jo 60 minuta siç ka qenë edhe në javët që lan pas. Faleminderit Angela për informacionet që përsollën në studio. Ndërkohë, mungesa e energjisë elektrike në qytetin e Librazhdit ka sjellë disa probleme jo vetëm biznese, por edhe në spitalin e qytetit që funksionon aktualisht me gjenerator. Kolegja Ediciona Skënderi ndodhet aty që prej orëve të para të mëngjesit dhe përcjell situatën. Përshëndetje Ediciona. Përshëndetje Klodi, në fakt që prej orës 22 të mbrëmjes së shkuar, një defekt në transformatorin e qytetit ka lënë pa energji elektrike thuajse të gjithë bashkinë e Librazhdit. Në vështirësi dhe spitalit rajonal të Librazhdit ndodhen po ashtu edhe ato të cilët sot janë duke ushqyer ta themi qytetin. Furat e bukës që prej mbrëmjes së shkuar dhe deri në momentet që ne flasim, aktualisht nuk kanë mundur që të prodhojnë bukë dhe në këtë mënyrë të rënë dhe qytetarët e Librazhdit pa ushqim deri diku. Për sa i përket e kemi Angelën? Ka ndërprerje të audios, pra kjo është pak a shumë edhe situata në qytetin e Librazhdit, ku thuajse në gjithë bashkinë është një situatë problematike, cila ka ndikuar në mungesë prodhimit bukës nga furat e bukës, por edhe në spital. E kemi sërish Edicionën. Regjia. Po, Ediciona. Ediciona, jemi bashkë. Përkthehemi të Mirë, do kemi moment të dytë kolegen Ediciona Skënderi, cila është në qytetin e Librazhdit ditën e sotme, përsa i përket pra edhe një problemi të energjisë elektrike në stacionin e qytetit, çka ka shkaktuar një lloj kaosi, sidomos në ato biznese që prodhojnë çdo ditë, në rastin konkret të bukës. Ndërkaq Tirana dhe Shkodra vijojnë që të jenë dy vatra më të mëdha të COVID-19 në Shqipëri. Në 24 orët e fundit janë shënuar 13 raste të reja pa ulje krahasuar me 2 ditët e fundit, duke çuar kështu në total numrin e prekurve në 446 në të gjithë Shqipërinë. Në fund të javës të 5, rezultoi në total 446 persona të prekur me COVID-19 në të gjithë territorin e Shqipërisë, ndërsa vatrat më të infektuara që vijojnë të rrisin numrin e qytetarëve pozitiv me koronavirus janë Tirana dhe Shkodra. Në 24 orët e fundit janë testuar 233 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar 13 raste të reja me COVID-19. Harta e të prekurve nga COVID-19 zjerohet në Tiranë me 6 raste, Shkodër 5 raste dhe Durrës me 2 raste. Në 2 spitalet COVID marrin shërbim spitalor 49 pacient, ndërsa 12 prej tyre janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Në shërbimin infektiv, aktualisht janë 41 të shtruar, 6 pacient prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 prej tyre janë të intubuar. Në spitalin COVID-2, Shefqet Ndroqi, janë 8 pacient të shtruar, 6 pacient prej tyre janë në terapi intensive dhe 5 prej tyre janë të intubuar. Ministria e Shëndetësisë lajmëron se pacientët të cilët kanë fituar luftën ndaj COVID-19 i përkasin të gjitha grup moshave. Gjatë 24 orëve të fundit, 20 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke çuar numrin e të shëruarve me COVID-19 në 217. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i kërkon qytetarëve të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social për të parandaluar transmetimin e COVID-19. Ne do shkojmë në qytetin e Lezhës me kolegun Elvis Sila për të përcjellë situatën atje, ndërkohë është regjistruar edhe një aksident, apo jo Elvis?
Po, Klodiu, përshëndes, nga Lezhë ka patur një aksident Me task forcën. Ndjes Elvis, shkojmë drejt për drejt me task forcën dhe deklaratë për media. Dhe 3 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar 21 raste të reja pozitiv me COVID-19, nga të cilët një personel shëndetësor dhe 2 fëmijë që janë asimptomatik. Deri në këto momente janë testuar 4.070 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 467 raste. Në këtë grafik, i cili tregon kurbën nga dita e shfaqjes së shenjave klinike, deri në vendosjen e diagnozës, mesatarja është 5.8 dhe ky është një indeks i rëndësishëm për kapjen në kohë të rasteve pozitive. Betejën me këtë sëmundje e kanë humbur deri tani 23 qytetarë, me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të personelit shëndetësor. Në 24 orët e fundit, 15 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke quar numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 232. Ju informojnë se në shërbimin infektiv aktualisht gjenden 43 të shtruar, 7 pacientë janë në terapi intensive, ndërsa 2 prej tyre janë të intubuar. Ndërsa në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi gjendet të shtruar 9 pacientë, 7 janë në terapi intensive, ndërsa 5 prej tyre janë të intubuar. Totali i pacientëve të shtruar në të 2 spitalet është 52. Harta e të prekurve nga COVID-19 zgjerohet në Tiranë me 6 raste, Shkodër 13, Durrës 1 dhe Has 1 rast. Rastet e identifikuara 24 orët e fundit janë kontakte të rasteve të mëparshme të prekura me COVID-19, ndërkohë që vazhdon procesi i hetimit epidemiologjik në teren. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si më poshtë vijon. Tiranë 221, Durrës 42, Lushnjë 6, Elbasan 15, Fier 32, Kavaj 8, Rogozhin 4, Korç 17, Vlorë 5, Shkodër 70, Lezhë 14, Berat 2, Has 13, Kruj 6, Tropoj 4, Puk 5, Mirdit 3 raste. Në 24 orëshin që vijon, ju bëjmë me dje se lëshimi ose zgjerimi i fashës orare është një lehtësim që kërkon përgjegjësi nga ana e qytetarëve për të respektuar distancën nevojshme mes njëri tjetrit, ruajtjen e higjienës personale. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u kërkon qytetarëve të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social. Është e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit duhet të respektohen maksimalisht edhe brenda rreteve familjare, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye për të parandaluar transmetimin e COVID-19. Nëse keni shenja të sëmundjes COVID-19, telefononi numrin unik të urgjencës 127. Për të tjera pyetje lidhur me COVID-19, lutemi përdorni linjën e gjelbër falas 0800 40 40. Faleminderit. Përgjithësimi i 24 orëve të fundit nga Ministria e Shëndetësisë pra me 21 raste të reja të prekur me COVID-19, ku shtohen rastet ditës më së shumti në Tiranë dhe në Shkodër dhe 2 raste të reja në Durrës dhe në Has, duke quar kështu numrin në total në 467. Ndërkohë ashtu si kundër ishte duke raportuar më herët kolegu Elvis Hila në Lezhë, fillimisht për ngjarjen tragjike të aksidentit të rënd me një person viktim. Apo Elvis jemi sërish bashkë drejt për drejt. Po, Klodi, bëhet fjalë për një aksident rrugor i cili ka ndodhur rreth mesnatës së kaluar në aksin rrugor Lezhë-Milot pranë një pike karburanti. Përpasoj, një 39 vjeçar nga fshati Tale i Lezhës ka humbur jetën si pasojë e këtij aksidenti. Nga të dhënat e policisë, shtetasi Tonin Karaçi ka qenë duke lëvizur me një automjet nga Lezhë në drejtim të Milotit, kur ka humbur kontrollin e makinës, përpasoj goditja ka qenë fatale duke shkaktuar vdekjen e menjëhershme 39 vjeçarit nga Talja.
Ka të dhënat e para të policisë, e cila ka mbërritur me njëherë në vendin e ngjarjes, dyshohet se shkak për këtë aksident është bërë shpejtësia te normave të lejuara që po lëvizte drejtuesi i mjetit, ndërkohë që duhet theksuar fakti se gjithë zona ka qenë në karantinë gjatë mbrëmjes kaluar dhe ende nuk kemi informacion nëse 39 vjeçari kishte patur ndonjë autorizim për të lëvizur. Ndërkohë që për sa i përket situatës së krijuar nga koronavirusi, prej më shumë se një javë në qarkun e Lezhës nuk kemi raste të tjera me COVID-19, numri i personave të prekur vjen të jetë 17, ndërsa një pjesë e tyre kanë fituar betejën me këtë sëmundje, ndërsa duhet theksuar fakti se nuk kemi patur asnjë vdekje deri në këto momente që ne flasim. Për sa i përket ditës sotme, kur ka hyrë në fuqi edhe fasho e re e orarit të vendosur nga qeveria shqiptare, lëvizjet në qytetin e Lezhës janë të pakta, janë shumë qytetarët janë të paktë, të cilët pra kanë dalë nga banesat e tyre dhe kryesisht kanë dalë për të kryer nevojat e tyre shtëpiake, ndoshta duke ju rëruar edhe faktit se fasho e re e orarit ju jep mundësi qytetarëve që të jenë më gjatë për të kryer nevojat e tyre shtëpiake dhe ndoshta kjo pritet që t'jap ndikim pozitiv për të mos krijuar grumbullime apo edhe lëvizje të pakontrolluara në rrugët e qytetit të Lezhës. Elvis, sektori peshkimit është një ndër sektorët që po preket më së shumti nga COVID-19. Ç'mund të themi për qarkun e Lezhës dhe kryesisht për shëngjinin në këtë sektor? Janë një numër i konsiderueshëm personash të cilët merren me sektorin e peshkimit në qarkun e Lezhës, kryesisht në zonën turistike të Shëngjinit, por edhe në lagunët e Kune Vajinit. Kjo situatë izolimi po jep ndikim mjaft negativ për tregtarët, për shkak se janë mbyllur restorantet dhe sigurimi i tregut për produktet e detit është kthyer në një mision të vështirë për peshkatarët që operojnë në qarkun e Lezhës. Shqetësimi është ngritur nga vet ata të cilët thonë edhe pse nuk e kanë të ndaluar që të vijojnë aktivitetet e tyre të përditshëm, prezenca e tyre dhe dalja e tyre në det ka qenë e reduktuar gjatë kësaj periudhe izolimi për shkak pra se nuk ka treg për të tregtuar produktet e detit. Në këto kushte, peshkatarët kërkojnë mbështetjen e qeverisë për të kaluar këto ditë izolimi, pasi duhet theksuar fakti se një pjesë e mirë e peshkatarëve që operojnë në rajonin e Lezhës kanë sigurim të ardhurash vetëm punën në këtë sektor dhe kjo situatë e krijuar si shkak i pandemisë koronavirusit ka vështirësuar jetesën e shumë familjeve të cilët jetojnë me sektorin e peshkimit dhe ata normalisht që kërkojnë mbështetje për këto ditë të vështira që po kalojnë, ndërsa presojnë që izolimi të jetë sa më i shkurtër dhe të rikthehen normalitetit të përditshëm. Faleminderit Elvis për detaj që përson në studio. Ishim në Lezhë me kolegun Elvis Ila, ndërkohë nga Lezhë është vendosemi në Shkodër, aty ku prej ditës sotme zëvendës ministri i Brendshëm Besfor Llamallari ka nisur punën si koordinator për Shkodrën pas shkarkimit të prefektit Çesk Milja. Kolegu Bepin Kolvada i sjell detajet e inspektive që janë bërë, por edhe për situatën përgjithësi të COVID-19. Përshëndetje Bepin. Klod, përshëndetje. Në fakt pas krave të mi, nëse mund të dallohet sapo ka përfunduar mbledhja për më shumë se diku rreth 1 orë e 20 minuta ka zgjatur në institucionin e prefekturës mes drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu, të komanduarit në institucionin e prefektit pas shkarkimit të Çesk Miljas Besfor Llamallarit, si dhe të kryebashkiakës së Shkodrës Voltana Ademi, por dhe shefit të shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, të cilët në fakt kanë diskutuar mbi situatën në qarkun e Shkodrës, pas edhe një inspektimi që bën në orët e para të mëngjesit, kur nisën ditën duke inspektuar tregun e zgradës, si nga më problematikët në fakt se përket situatës të menaxhimit në Shkodër, ku është fiks një javë pas vizitës së ministrit Vlleshaj dhe të zotit Veliu, ky i fundit është rikthyer duke konstatuar disa ndryshime pozitive sipas tij, por ende të pamjaftueshme për qenë në lartësinë e kërkuar të masave të marra sa i përket këtij tregu. Zoti Veliu e theksoi edhe në fjalën e tij që është neglizhenca e qytetarëve shkodranë që sipas tij ka arritur numrin e të prekurve në këtë zonë, prandaj e ka kërkuar bashkëpunim duke mos e detyruar policinë të jetë më ashpër në masat e marra, sepse vetëm kështu mund të menaxhohet situata, duke respektuar rregullat dhe duke ruajtur atë distancimin social që është e nevojshëm.
Burime në fakt për Ora News kanë bërë me dije se gjatë mbledhjes në institucionin e prefektit, Zoti Veliu ka lënë disa detyra të prera ndaj kryebashkiakës Voltana Ademi, duke i kërkuar rritje të bashkëpunimit sa i përket punës që do të kryej në vazhdimsi tashmë prej ditës së sotme dhe në ditët në vijim Zoti Lamallari, i cili ka në fakt një mision të vështirë në komandimin që ka marrë përsipër në prefekturën e Shkodrës për të ndryshuar masat që deri më sot nuk janë zbatuar nga shumë institucione sa i përket lartësisë së kërkuar në kryerjen e detyrës. Dhe kjo është parë që për ditës së sotme kur në fakt forcat shumëta të policisë me patrulla në pikat ndryshme të qytetit dhe në pedonale kanë kryer ndalim të automjeteve dhe qytetarëve ku nuk kanë munguar edhe masat e marra. Por megjithatë ne kemi mundësi të ndjekim një pjesë prononcimit të zotit Veliu dhe të Lamallarit, të cilët kanë folur pikërisht për të çështje të re që do të ketë struktura shtetërore në Shkodër në bashkëpunim me pushtetin vendor për të frenuar të përhapjet më të shme të COVID-19-s. Ndjekim. Për te masave që merren, për te sanksioneve që mund vjen, për te këshillimeve, për te thirrjeve, është shumë e nevojshme që çdo qytetar i Shkodrës të tregojë nivelin e lartë të qytetarisë duke respektuar këtë masa, të cilat nuk janë për efekt thjesht të sanksionimit, të ndëshkimit, po janë mbi gjitha për efekt të ruajtjes së shëndetit dhe shenjtërisë së jetës për gjithë ata të cilët jetojnë në këtë qytet, për familjarët e tyre, për njerëzit e dashur, prandaj mbi gjitha është përgjegjësia e qytetarëve, të cilët duhet të garantojnë që masat të respektohen me qëllim të shëndetit, mirëqenies, jetës së tyre dhe njerëzve të dashur. Ju lutem, respektoni këto masa, nuk janë masat e policisë, nuk janë masat e ushtrisë, nuk janë masat e institucioneve, nuk janë masat e bashkisë, janë masat për jetën dhe shëndetin tuaj. Dhe vetëm mirëkuptimi dhe bashkëpunimi juaj do të garantoj që edhe Shkodra do të ketë një trend ulës për sa i përket personave të infektuar, për sa i përket dhe rasteve që do të çrohen dhe nuk do të ketë më përhapje të këtij fenomeni. Mirë, ndërkohë jemi sërish bashkë Pepin për sa i përket rasteve të reja të prekur me COVID-19, ku Shkodra është e dyta pas Tiranës me numrin më të madh në rang kombëtar, madje në ditët caktuara sekundërisht edhe njoftimi i Ministrisë së Shëndetësisë vetëm pak minuta më parë, sot ka 16 raste nga 6 që regjistron edhe qyteti më i madh, që është dhe Tirana. 13 nëse nuk gabon, 13, po. Atë çfarë arrita të dëgjojmë nga prononcimi i task force-s në Tiranë, një numër 8 i lartë, në fakt, por edhe i pritshëm për shkak se vatrat e reja që u shtuan në Shkodër në këto orë të fundit dhe testimet e shumta janë kryer 32 testime, kuptoj që do të kishte shpërthim të situatës, duke patur parasysh edhe se një pjesë të prekurve, paktën nga informacionet që unë kam, flasin për 2 punonjes të një fasonerie, flasin për një infermiere në repartin e reanimacionit në spitalin rajonal të Shkodrës, pra flasin për persona që kanë patur kontakte, që gjatë këtyre ditëve kanë qenë në kryer të detyrës dhe që natyrisht ishte e pritshme pas testimeve të kryera nga familjarët e tyre, tek personat e tjerë të kontaktit të kishte këtë numër të shtuar. Një pjesë e madhe e tyre ndodhen në kushte shtëpie, nuk janë të hospitalizuar, po ndiqen nga mjekët. Megjithatë edhe sot do të ketë një gjurmëshmëri të mëtejshme të rasteve, pritet të ketë të tjera testime të larta, gjithmonë për të tentuar të shkëputje të zinxhirit, sepse është vërtet problematike. Të paktën sa i përket infermierës së Spitalit Rajonal të Shkodrës, që bëhet e dyta, pasi më herët kemi raportuar në ditët më parshme edhe për një tjetër infermier në repartin e reanimacionit të infektuar, do duhet tashmë të kryejmë të tjera testime ndaj stafit të Spitalit Rajonal të Shkodrës dhe personave të tjerë kontaktit të tyre, gjithmonë për të kuptuar ku ndodhemi. Sot, nga informacionet që unë kam, janë kryer disa testime në Spitalin Rajonal të Shkodrës të bluzave të bardha, mjek dhe infermier kryesisht, dhe do të priten në orët në vijim testet për të kuptuar nëse kemi apo jo persona të tjerë të infektuar. Natyrisht që situata sa vjen do të bëhet më problematike, kujtojmë që pas Tiranës, Shkodra e sharku i dytë me numrin më të prekur, janë shtuar vatrat, nëse më herët flisnin për 2 familje në zonën e Kirasit dhe Dobraçit që fatmirësisht u menaxhuan mirë atje, shpërthyen raste të reja duke mos respektuar të rregullat distancimit social dhe sot flasim për disa pika në Shkodër që janë bërë mjaft problematike edhe për të menaxhuar qoftë nga epidemiologët, por dhe nga
ajo se çfarë duhet të respektuar kryesisht në monitorimin e tyre nga policia e shtetit. E tha edhe zoti Veliu që ka një ndërgjegjësim të ulët edhe tek personat e prekur që vijojnë të dalin lirisht në qytet dhe kjo është një problem serioz sepse nëse këta të fundit nuk i respektojnë rregullat e vetë karantinimit, mund bëjë një problem për të nesërmen, për të infektuar personat e tjerë dhe për të zgjeruar dhe më tej batrën e prekurve, çka natyrisht mbetet problem. Unë nga një informacion që arrita të marrë në momentin që po jepej prononcimi, i është kërkuar drejtorit të policisë së Shkodrës, zoti Ibrahimaj, nga zoti Lamavari dhe nga zoti Veliu, të rriten patrullimet në qytet, të shtohen forcat e policisë pozicionuara në pika kyçe, jo vetëm në tregje aty ku ndodhen për disa ditësh dhe në ato që njihen kryqëzimet e Shkodrës, por të shtohen patrullimet, kjo edhe si kërkesë e kryebashkiatit Ademi, të shtohen patrullimet gjatë orëve të pasdites edhe në brendësi të lagjeve, edhe në njësitë administrative, aty ku janë konstatuar probleme të lëvizjes së qytetarëve, apo edhe të grumbullimeve të 4-5 apo më shumë personave, që ka përbën një problem dhe duhet frenuar kjo gjë. Është kërkuar në mënyrë taksative nga dita e sotme të kryet kjo përmes patrullimeve të policisë. Mirë Bepin, faleminderit për detajet e ose për sotme në studio. Ndërkohë, zgjatja me 30 minuta e liridaljes për qytetarët ka stimuluar një shtim të patrullimeve të policisë rrugore dhe njësive të tjera të policisë së shtetit në qytetin e Fierit. Apo jo Enelda, përshëndetje. Klodi, përshëndes, është e vërtet në fakt që në orët e parë të mëngjesit sotëm është parë një numër i shtuar i forcave të policisë në rrugët kryesore të qytetit. Përpos atyre që qëndrojnë vazhdimisht në hyrje dhe daljet e qytetit, konkretisht në vijën e Ngjalës apo në daljen perëndimore drejt Vlorës, sot janë shtuar edhe në çdo segment tjetër rrugor forca të policisë. Postobloqe ka pasur gjithandej dhe vazhdojnë të jenë ende në terren duke kontrolluar çdo automjet për autorizimet e tyre, por edhe të gjithë qytetarët pra që kanë dalë dhe që kryejnë blerjet apo i drejtohen sporteleve për të paguar faturat. Deri në këto momente, pra nga mëngjesi i sotëm deri në këtë orë që po flasim, janë vendosur nga policia rreth 20 masa administrative. Kujtojmë që postobloqet vazhdojnë të jenë në disa segmente kryesore të qytetit. Më herët kanë qenë edhe në këtë segment ku ne ndodhemi pranë stacionit, rruga pranë stacionit të trenit, apo më herët edhe rrugë të tjera kryesore të qytetit ku janë shtuar kontrollet, duhet thënë, të policisë. Sigurisht kanë qenë të shoqëruar edhe me forcat e ndërhyrjes së shpejtë që vazhdojnë të qëndrojnë në terren. Fokusi kryesor më shumë është përqendruar përpos automjeteve, është përqendruar kryesisht edhe tek mësorët, të cilët duhet thënë që mëngjesi i sotëm ka sjell një numër të lartë këmbësorësh që kanë dalë në rrugët e qytetit për të bërë edhe blerjet e tyre ditore. Kontrollet kanë qenë të ndara, pra grupe policore që kanë kontrolluar automjetet, por edhe pjesën më të madhe të këmbësorëve ku i kanë kërkuar edhe autorizimin për të dalë. Ndërkohë, përsa i përket të infektuarve, Klodi, një lajm i mirë të paktën në Fier është që numri i personave me COVID-19 nuk ka ndryshuar, vazhdon të qëndrojë në 32, e ndërkohë vazhdon nga grupet e dezinfektuesve dezinfektimi i gjithë qytetit dhe çdo ambienti publik. Klodi? Faleminderit Inelda për informacionet që përcove. Faleminderit juve. Ndërkohë shkojmë në Vlorë ku një situatë problematike është vënë re në qytetin bregdetar për sa i përket dyndjeve të qytetarëve që në orët e parë të mëngjesit në tregjet kryesore, edhe pse është zgjatur me të paktën 30 minuta orari i daljes nga banesat qytetarëve. Kemi kolegun Edi Ruçi në Vlorë. Jemi mësuar shpesh që të kemi fluks qytetarëve në tregjet të qytetit të Vlorës kryesisht gjatë ditëve të shtuna. Teksa kjo ka ngjallur një situatë tepër të pazakonshme në qytetin e Vlorës, ku që mund ta ndjekim edhe nga pamjet të cilat ne kemi transmetuar më parë, qytetarët janë ndyrdur në të gjithë tregjet të qytetit të Vlorës. Është e njëjta situatë si në tregun e Orizit, në tregun e masës fruta të perimeve, në tregun e gjysë së gjallë apo edhe në tregun e Çoles. Qytetarët janë ndyrdur pa marrë as edhe një lloj mase për të zbatuar dhe masat e ministrisë, por edhe që kanë dhënë autoritetet e ndryshme të shëndetësisë për të respektuar distancën apo për përdorimin e dorezave dhe maskave mbrojtëse. Teksa ky fluks ditën e ënë është ndikuar dhe nga Moti Mir, i cili ka qyteti i Vlorës momentalisht, por edhe nga 40 orët në vet izolim. Të pyetur, tregtarët shprehen se fluksi është i pazakonshëm për këtë ditë dhe se ata kanë marrë masat të cilat i kanë kërkuar nga Bashkia e Qytetit të Vlorës, teksa masat të cilat janë marrë në tregjet e Qytetit të Vlorës aktualisht janë një shirit
rrethues për të mbrojtur distancën e konsumatorëve dhe gjithashtu dhe tregtarëve u është kërkuar që të marrin dhe të përdorin dorezat por edhe maskat. Ndërsa konsumatorët si problematik ditën e sotme na shfaqin ngritjen e çmimeve. Sipas tyre kanë pësuar çmimet ngritje, kryesisht çmimet e frutave perimeve, të cilët janë rritur sipas tregtarëve jo nga ata vetë, por nga furnitorët. Gjithashtu qytetarët shohin problematike dyndjen e madhe të blerësve në përtregje duke mos respektuar as edhe një distancë të caktuar, teksa shprehin se masat të cilat janë marrë jo vetëm nga tregtarët por edhe nga Bashkia e Qytetit janë vërtet të pamjaftueshme dhe nuk i mbrojnë ata vërtet nga Covid-19, pasi sipas tyre një shirit i cili shpeshherë nuk respektohet, nuk është masa e dur për Covid-19. E njëjta situatë gjithashtu është edhe në qytetin e Vlorës, teksa vlonjatët pas 40 orëve në shtetërrethim kanë shfryzuar këtë të ënë për të lëvizur në qytet. Të gjitha bulevardet, rrugët e qytetit e Vlorës janë të mbushura me kalimtar të rastit, por edhe me automjete të ndryshme të cilat kanë shkaktuar shpeshherë në qytet edhe trafik. Nga Spitali Rajonal i Vlorës në komunikimin e mëngjesit na bëhet me dije se edhe sot qyteti i Vlorës mbetet i paprekur nga Covid-19. Pra të gjitha rastet të cilat janë dërguar në ISHP për analizim të mëtejshëm kanë rezultuar të gjitha negative. Teksa nga uniformat blu të qytetit e Vlorës bëhet me dije se gjatë 24 orëve janë dëshkuar 22 këmbësor me vlerën prej 10.000 lekësh dhe janë bllokuar 2 automjete të cilat janë përsëritës dhe u shequr gjithashtu dhe drejtuesve leja e drejtimit për një periudhë 3 vjeçare. Edi, faleminderit për informacionin që përcove nga Vlora, një situatë pazakon fakt dhe problematike duhet thënë në tregjet e qytetit bregdetar, ndërkohë një çift është bllokuar në pikën e kalimit kufitar të KKV-s pasi dyshohet se janë prekur me Covid-19. Informacione për këtë rast përcjell Entiola Budo, por më parë do shkojmë deklarat për mediat Petrit Vasilit nga LSI-ja. Koronavirusi që është kryefjala e gjithçka në jetën tonë, që dominon jetën tonë dhe po përcakton gjithçka bëjmë dhe gjithçka nuk bëjmë praktikisht, është momenti për të marrë e për të analizuar në mënyrë telegrafike çka ndodhur me këtë pandemi, çfarë nuk është bërë mirë dhe pse nuk është bërë mirë, për një arsye shumë të thjeshtë, sepse gjithçka bie mbi kurrizin e qytetarëve, mbi shëndetin e tyre dhe me pasojat shumë të rënda që pasojnë karakterit ekonomik, po dhe ato të karakterit shëndetësor, të cilat sigurisht do jenë të ndryshme nga disa javë më parë. Nderuar miq, në mënyrë sistematike, profesionale, gjakftote, i kemi propozuar sistematikisht qeverisë, sigurisht duke përballur pa gjithmonë me një arrogancë, një heshtje, me indiferencë, me hiperbuzje, me refuzim të vazhdueshëm, elementet konkret për të administruar e për të marrë në dorë një pandemi e cila rrezikonte pikërisht të shkiste në këto drejtime siç ka ndodhur deri më sot. Propozuam që në vitin e parë, përdoret vija zjarrit, unë nuk do ta përdor këtë term, pra në vitin e parë të përballjes me pandemin, duhet ishte mjeku i familjes, kërkuar me javë të tëra nga e gjithë opozita shqiptare, nga gjithë pjesa profesionale e opozitës shqiptare. Nuk ndodhi. Vetëm në 6 prill, një muaj më pas, u deklarua përfshirja e mjekut të familjes nga Ministri i Shëndetësisë, ndonse edhe kjo nuk ka ndodhur as sot kësaj dite në mënyrë të plotë, në mënyrë integrale, në mënyrë të trajnuar, pra me efektivitetin që ajo do të kërkonte. Së dyti, kryesorja, testimet e kërkuara intensivisht, fort, jo si vetëm nga opozita shqiptare, që në kryet herës, por mbështetur në rekomandimin e pa diskutueshëm të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, që njohë situatës, parashikimi i përshkallëzimit të saj, përgatitja e strukturave spitalore, mundësitë e përhapjes në territor, mundësitë e parashikimit kurbës, mundësinë e parashikimit të daljes nga epidemia, të gjitha këto harrieshin nëpërmjet testimeve. Çfarë ndodhi? Pati një kundërshtim të egër nga kryeministri shqiptar, në mënyrë aprofesionale dhe që në 17 mars, ai ju referua e tha, ne nuk bëjmë testime sepse do të ndjekim, do kemi parasysh modelin zviceran, tha. Dhe Zvicra, tha kryeministri shqiptar, teston të gjithë ata që janë mbi 65 vjeç dhe ata që janë me probleme. Nderuar qytetar, deri sot janë bërë rreth 3.700-3.800 teste.
Hajti që ndërëm logjikës së kryeministrit shqiptar, që është gjithsesi përsëri një logjik që nuk është në dorën e tij për ta bërë, por është profesionistëve, po hajtë që ndërëm të logjika e kryeministrit shqiptar që adhuron Zvicrën. Pra Zvicra do të testonte njerëzit mbi 65 vjeç. Në Shqipëri, mbi 65 vjeç janë mbi 400 ca mijë qytetar. Ne, pra, qeveria ka bërë 3800 testime. Do të thotë që po të qëndronte vetëm kësaj që ka thënë kryeministri, e shtrëmbur e gabuar një model që i çuditshëm që gjen vetëm ai, i bie që kemi rreth 100 herë më pak nga ajo që vetë kryeministri u servir qytetarëve shqiptar, pa ju referuar në atë kohë gjikundi komitetit e ekspertëve, i cili nuk ekzistonte në arshyetimet e kryeministrit. Vazhdoi më tutje. U kundërshtua gjithësisht përdorimi maskave. Vetë kryeministrin që në 18 mars, jo më pak se sa 10 ditë nga shfaqja e epidemisë, u shpreh që maskat janë jo vetëm padobishme, por dhe të dëmshme. Pa asnjë referim dhe këtu të komitetit. Ndërkohë Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë saktësisht kundërt, përdorim gjithësisht maskave, për të parandaluar sa ditë e mundur në popullatën e gjerë, kudo, sepse mundësitë e transmetimit të virusit ishin tillë që kërkonin kufizime dhe maska ishte dobishme. Çfarë ndodhi më tej me personelin mjekësor? Mjetët mbrojtëse domosdoshme, pasi virusi ishte me infeksiozitet lartë, duhet ishin, mungonin qoftë strukturat spitalore, nuk bëj fjalë për ato të kujdesit shëndetësor parësor, pra mjekut familjet, mjekut përgjithshëm, sa që ju jeni njohur, dhe me sugjerimet cilat u bën publike nga media, me njohë media si i bën publike, ku patëm dhe sugjerime që mjekët të shkonin për shtëpira, të prisnin çarçafët dhe të bërin e shtëpisë të bënin maska, apo qendrat shëndetësore u rekomandonin me që s'kishin lëndë infektuese të përdorin raki. Kjo tregonte qartësisht shkallën e kritike të papërgatitjes me një pandemi e cila torkiste në dyert e Shqipërisë që në kryet herës. U fol për respiratorët, të domosdoshëm. U fol që do të bieshi 100 copë. U ka dhënë 25. Kur u hapën tendat e respiratorëve? Kur duhet ndodhte kjo? Përpara pandemisë. Jo, shumë javë mbasi pandemia kishte ndodhur, qeveria u kujtua të blente dhe të prokuronte praktikisht respirator. Po të njëjtë gjë që ndodhi me testet. I kërkonim të bënin testim, të blinin testime pafundësisht, vetëm në datën 6 prill, gati 4 javë e ca mbas fillimit pandemisë, ministri referon që ka bërë gati të blenja 30.000 teste. Po kur? Na duhen për momentin kur pandemia të ketë përfunduar, apo na duhet që ta kontrollonim, të mbronim jetë njerëzish. Këto ishin dhe sugjerime që opozita i bënte në mënyrë insistuese dhe ishin saktësisht profesionale. Kërkuam që përfshirje mjekut familjes të evitonte përqendrimet vetëm të një numër telefonik 127. Në një situatë pandemie, ku rreziqet ishin maksimale dhe kërkohej pikërisht mjeku kualifikimi i tij që të bënte dallimin e dyshimit nga një koronavirus nga një patologji tjetër, u zgjodh në mënyrë më të gabuar 127 dhe komunikimi i mjekut u zëvendësua pra thjesht me një komunikim telefonik ku sugjeroheshin përdorime paracetamolesh, ibuprofenesh dhe kur farë lloj historish që s'kan hiç të bëjnë me mjekësinë. Mjekësia dhe kurimi i smundjeve do thotë komunikim mjek, pacient, mjek, qytetar. Jashtë kësaj, mjekësia është një shkencë e vdekur dhe nuk ka më asnjë kuptim. Mjekësia nuk është një shkencë që zhvillohet nëpërmjet një telefoni, me njerëzve të cilët nuk komunikojnë, të cilët nuk merren asnjë histori smundje, të cilët siç u referua pas kishin mira telefonata, ku koha e telefonatës mund të ishte edhe jo më shumë se 2 minuta, kjo do të thotë të ekspozoje qytetarët ndaj rrezikeve të mëdha, pra të ishin smur, të mos kuptonin të ishin tillë dhe të vetkuroheshin në mënyrën më aprofesionale dhe antishkencore, duke i shtuar rreziqe të mëdha e duke krijuar mundësinë që gjendja e tyre shkencore të rëndohej. Dhe këtu s'kishte të bënte hiç me asnjë element profesional. Sot e kësaj dite nuk ka asnjë bilanc se sa veshje mbrojtëse erdhën, sa teste erdhën, sa qindra, mijëra, miliona, nuk e di, maska u vënë në dispozicion dhe të gjitha këto mbulohen vetëm me kemi, nuk ka rëndësi etj, ndërkohë që 10 kamerat medias shqiptare tregojnë në të gjitha pikat e Shqipërisë dhe në qendra shëndetësore mjek pa me minimumin e mjeteve mbrojtëse apo hiç fare, apo të improvizuara në mënyrën më, do thosha,
më aprofesionale, po që krijon rrezik shumë të lartë e për ta, po dhe për pacientët apo qytetarët që komunikojnë me ta. Për sa i takon kufizimit lëvizjeve, i cili është një nga problemet më delikate nga të gjithë, është fakt që të gjithë kufizimet e lëvizjeve kanë qenë spontane, të pa llogaritura dhe pa një bazë shkencore. Ju keni parë nderuar qytetar, lëvizje që nga sot në nesër na kërkoi që të dilnim vetëm një orë, pastaj orët u bën nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13, pastaj u bë një regjim i ri i cili thoshte deri në orën 13 të ditës së shtunë, pastaj bllokohemi 2 ditë, etj. etj. Dhe sot ka një rregull të ri i cili thotë që deri të premten do të jemi të bllokuar. Nderuar qytetar, unë ndaj me ju vetëm një fenomen. Çdo lloj mase, shtrëngimi, kufizimi lidhet saktësisht me një rrezik të rritur, me një rrezik të shtuar apo me një arsye gjithmonë të karakterit profesional dhe shkencor. Asnjë qytetar nuk ka dëgjuar asgjë tjetër, vetëm ka dëgjuar ca urdhra të karakterit militar, që nga sot të nesër ju nuk do të lëvizni kaq, po do të lëvizni aq. Çdo vend i botës që ka aplikuar kufizim lëvizjesh, ndonse asnjë vend i botës nuk ka bërë këtë lloj kufizimi lëvizjesh, kanë shpjeguar teknikët së bashku me njerëz që administrojnë pandeminë, arsyet pse kalojmë nga një regjim kufizimi lëvizjesh në një regjim të ri, për t'i bindur ata për nevojën për të pasur kufizime më të shtuara apo lirim të tyre për arsye të reja. Çfarë ka kërkuar opozita shqiptare? Jo kufizime të tilla drastike. Mbajtjet e aktiviteteve karakterit të atyre që tregtojnë produkte ushqimore apo farmacit, në mënyrë që mos të evitonim grumbullimet. E kundërta ka ndodhur, për shkak të orëve të kufizuara, grumbullimet e njerëzve ishin pa evitueshme. Çfarë ishte kjo për pandeminë? Ishte të rrëzoje rezultatet apo mundësinë që kufizimi sillte. Pra, modele kontradiktore që nuk gjendeshin gjikundi, që improvizoheshin dhe cilët prodhoheshin, kuptoj, nga emocionet e turbulluar të kryeministrit dhe jo sipas një kritereve profesionale apo relacioneve që motivonin këtë çështje. Ky menaxhim spontan, për fat keq, nuk u parapri që i tillë gjatë gjithë kohës që pandemia filloi, por njëherëzi nuk u mor asnjë mas përpara se sa të zbuloheshin rastet e para, ndonse epidemiolog të njohur të vendit kanë hedhur dyshime të forta që virusi mund të ketë qarkulluar që në janar në Shqipëri. Dhe një analizë retrospektive të rasteve me ngarkesa të larta virologjike duhet ishte bërë ndërkohë në mënyrë më profesionale, duke analizuar dhe një pjesë të mirë të strukturës së vdekshmërisë në muajt janar dhe shkurt, deri në fillimin e pandemisë. Detyrë kjo, pra kjo analizë e situatës në janar shkurt, e në situatës virologjike dhe strukturës së vdekshmërisë, është një detyrë që duhet ishte kryer dhe duhet kryer dhe është e pashmangshme për t'u bërë. Megjithatë, ne do të shkojmë edhe më tutje për të parë masat, përpara se pandemia të shpërthente. Nga kjo sallë, nga kjo foltore, personalisht jam drejtuar, qeverisë dhe kam kërkuar të aplikonte masa shtrënguese në drejtim kontrollit kufive që në 22 shkurt. Në mënyrë të veçantë në pikat kufitare, pra rrethet, qytetet që janë pika kufitare, pra kanë pikat kalimit kufitar. Me preferencë të jashtëzakonshme, jo vetëm aeroportin e Rinasit, që cili gjithsesi është i përqendruar, por në pikat e kalimit toksor edhe ato detar, ku siç rezultoi dhe më pas, dhe rastet e para u konstatuan pikërisht njerëz që kishin hyrë nga pikat e kalimit kufitar toksor. Njerëzi publikisht kërkuan përpara se sa qeveria të ndërmerrte, të aktivizonte të gjithë kualitetet profesionale me eksperiencë të gjatë, qofshin dhe në pension, dhe u vum në dispozicion të gjithë njëri pas tjetrit, përfshirë dhe mua personalisht, me deklaratë publike, për kudo ku ishte domosdoshme për t'i dalë përpara pandemisë. Çfarë ndodhi? Në të kundërt të këtyre veprimeve, në vend që të aktivizonte kualitetet tilla, në vend që të aktivizonin mira mjekët familjes e tjerë, lanë mjekët e familjes jashtë betejës dhe bën sikur kërkuan një fushat vullnetarësh
ku do të merrni dhe student, ndërkohë që studentët duhet ishin vit parë dhe të kualifikuarit që kishin shërbyer nuk aktivizoheshin. I pyes gjithë qytetarët, a mund të kuptoni dot gjë nga kjo? Kjo është thjesht demagogji, zhurmë për të mbuluar profesionalizmin. Pasim në mënyrë logjike të tërë listat e njerëzve që kanë shërbyer në epidemiologji, që kanë shërbyer shëndet publik, që kanë qenë pjesë aktive e luftimit të pandemive të mbarshme që vendi ynë ka përballuar, mund të ishin në mënyrë të natyrshme atje së bashku për të përballuar me eksperiencën e tyre dhe me vullnetin e tyre këtë gjë. Është shumë e çuditshme që gjithë modeli që përdoret në Shqipëri, pra një model i pa dëgjuar gjikundi për testimet, një model i pa dëgjuar gjikundi për kufizimet e lëvizjes, një model i pa aplikuar gjikundi që të gjithë mjekësia familjare dhe gjithë gjërat përfshihen në një numër telefoni, pra gjithë kjo masë e madhe, rastesh, komunikimi, shqetësimi i madh përfutet në një hing, një model i marrë do thosha në pikpamje profesionale, është kontraston shumë sepse media shqiptare afron shumë komunikime me shumë specialistë në Europë dhe jashtë vendit shqiptar, burra, gra, djem, të rinj, të reja, të zot, të diplomuar ndaj, që japin modelet e tyre të vendeve. Çfarë duhet bëjë Shqipëria? Po Shqipëria nuk duhet shpik. Shqipëria duhet di me kokë ulur të kopjojë ato që janë modelet më të mira dhe të konsoliduara, me të cilën po përballen vende të mëdha dhe po ja dalin me sukses. Që të kenë ecurinë e pandemisë, të dinë formën e saj e të dinë kurbën e ngjitjes apo të zbritjes së saj. E kundërta ndodh në Shqipëri. Pra nuk ka asnjë element karakteri profesional. I vetmi komunikim është shfrimet pafund të kryeministrit. Çfarë ndodh me komunikimin publik? Një element tjetër shumë i rëndësishëm i trajtimit të pandemisë. Mesazhe pafund, dekurajuese, deprimuese, çmobilizuese, që atakojnë psikologjikisht popullatën, siç keni parë, video mesazhe të kryeministrit me varreza, me arkivole, me karvane arkivolesh, mesazhe që nuk i duhen kërkujt, që s'kan lidhje fare të bëjnë me shkencën, s'kan lidhje të bëjnë fare me pandemin, nuk kanë të bëjnë fare me ecurinë e saj, qoftë natyrore, qoftë në terren, dhe që gjithë numrat në nivel botror nuk e provojnë gjë të tillë. Pra duke krijuar një terror të panevojshëm, çmobilizues në vend të kundërtës, duke kontrastuar dhe këtu me të gjithë mesazhet që kanë dhënë të gjithë liderat, edhe rajonal të Ballkanit, po dhe në Europë, cilët kanë treguar maturi, integritet dhe mesazhe të mira dhe të bazuar shkencërisht optimizmi dhe vullneti të mirë për ta kaluar situatën. I gjithë metafora, çfarë ka qenë?